Po, meqense disa zëra kritike dhe brenda Partisë Demokratike, qoftë në grupimin e Bashës apo edhe brenda Berishës, se kanë rikthyer her pas here vëmendjen edhe tek Gazmend Bardhi dhe një pjesë e deputetëve që e mbështesin se pse nuk shkon poshtë balkonit të zotit Berisha, ndërkohë që në protesta vazhdimisht e kemi parë në javët e fundit. Tani si duhet ta lexojmë, meqense gjithë këtë javë ne kemi diskutuar për vulën, për logon, Berisha e mori, dje e la këtë pjesë, por nisi të mendoj edhe për zgjedhjet, foli për prekjen e votës edhe një herë. Çfarë do duhet të kemi parasysh në javët që do të vinë? Se nga ana ligjore besoj është një çështje e kopësitur, do të shohim nëse do të ketë një vendimarrje sot edhe nga ana e zotit Basha, do të bëjë rekurs në gjykatën e lartë apo jo. Por për jashtuar Bashën, ata që janë tashmë me Berishën, çfarë do të bëjnë në mendimin tënd? Unë kam përshtypjen që ata që kishin me merak të madh ta shikonin zotin Bardhi poshtë balkonit Sali Berishës e pan, Po, por vajtja një herë, dy herë, tre më shumë, apo dhe për ditë nëse do, çfarë të shton politikisht? Ne të gjithë e dim që në qendrime Gazmend Bardhi nuk është 100% dakord me Sali Berishën, sidomos sa i përket drejtësisë, sidomos sa i përket SPAK-ut. Ai e ka distancuar veten në këtë sens në sulmet që Berisha i lëshon drejtësisë, në sulmin që i lëshon kreut të SPAK-ut. Në këtë sens, Gazmend Bardhi është treguar më kujdesshëm, është treguar më i tërhequr dhe ka bërë të qartë që në këtë aspekt mendon ndryshe nga Berisha. Kështu që vajti apo nuk vajti poshtë balkonit të Sali Berishës, çfarë mendon Gazmend Bardhi për arrestin e shtëpisë së Sali Berishës, e ka shprehur publikisht. Është qëndrim i qartë, nuk është dakord dhe nuk pajtohet, e quan pa drejt masën. Kështu që vajti apo nuk vajti poshtë balkonit të Berishës, ka përshtypjen që nuk na sjell një ndryshim të jashtëzakonshëm. Më duket si më tepër një lloj fetishizmi i një grupimeve të caktuara brenda Partisë Demokratike për ta parë apo jo një person poshtë balkonit të Berishës. Për sa kohë që Gazmend Bardhi, ne të gjithë e dim, është mes një grupi mjaft të ngushtë personash që të cilët konsultohen mes njëri tjetrit dhe konsultohen dhe me Sali Berishën sa i përket vendimeve që do të merren në të ardhmen. Por ka patur edhe nga ata që mendojnë se një nga arsyet që vura i rikthyer i themelimit apo Berishën